Kjo teknologji ushtarake, apo e ndryshojnë pak më herët apo në pyetje, dronët dhe armatimet e lira. Sa po e ndryshojnë atë filozofinë ushtarake që ka qenë dominante deri tani, të bazohesh në raketa të mëdha apo edhe në aeroplan të kushtueshëm, por të cilët janë lehtësisht të kapshëm. Një gjë është e qartë, që me luftrat që janë bërë nga 2022 e këtej, shënoj mirë, nga Ukraina, në Gaza, në Liban, në Iran, teknologjia është gjithmonë më shumë në rritje dhe varësia nga satelitët dhe radarët është gjithmonë më shumë në rritje. Por, dobësia më e madhe që kanë fuqitë e mëdha janë njerëzit. Aftësia e madhe ushtarake e Izraelit varet tek fakti që Izraeli gjysmë milioni ushtar, pra rezervist, ti mbledh për 3 ditë. Unë druaj se gjithë NATO bashkë pa Amerikën dhe pa Turqinë, nuk i mbledh dot. Pra bëja. Bëhen, se kemi diskutuar sot pak. Ke buxhetet, shikoj buxhetet. Gjermania ishte interesant, 170.000. Ai ka rritje tani. Po, kjo është Gjermania që për vite s'ka plotsuar 2%, ëh. Tani çështja është këtu. Çdo të ndodh me një botë, nëse bota sot me këto shifra shkon në një përplasje, do thotë një botë e cila sakatohet gjithë kundër gjithëve. Se nëse ne shkojmë me mendimin që ekonomia më e madhe ushtarake e botës që është SBA-ja, se kjo është ekonomia më e madhe ushtarake e botës SBA-ja, nuk arrin do të kap dronët iranian që kushtojnë nga $25-30.000. 800 baza ushtarake ka jashtë SBA-s. Po pra po këto kanë kosto shumë të madhe. Kina e ka vetëm një. Po s'ka rëndësi, Kina është vetë një bazë e madhe. Bëjmë realista që është shumë e madhe. Jo, për të krahasuar thjesht. Këtu tregon edhe dominimin. Po pra po këtu Amerika një pjesë madhe të kontrollit e ka në paqësor. Vendi i dytë ishte Turqia, ishte interesant. Po pra po, e ka strategjike me Turqinë, ka që nga koha e luftës ftohtë. Po, një nga prioritetet e mëdha të Amerikës sot është kontinenti amerikan dhe është paqësori. Se paqësori, po ta shohësh mirë hartën botërore, 3/4 e globit janë ujë. Dhe 2 oqeanet më të mëdha në botë rrethojnë SBA-t. Pra nëse Irani është një kështjellë natyrore, edhe SBA-ja është një kështjellë natyrore, sepse është rrethuar nga oqeanet. Nga 2 oqeanet më të mëdha. Dhe përplasja kryesore që ka sot SBA-ja me Kinën në fakt është në paqësor. Edhe ekonomike, edhe strategjike, edhe gjeografike, edhe gjeopolitike. Dhe jo rastësisht këtu betejë për çfarë është? Është për këto rrugët e kalimit. Kishim një rrugë Hekurudha, nga Stambolli në Medinë dhe Mekë. Kjo është në kohën e... Tash e kanë filluar një projekt të ri. Po është... 1906, 1907. Po është ajo e vjetra. E vjetra. Kjo... Kulla, ne jemi kretë... është Hekurudha e Hijazit që e quhen edhe. Po, jemi... Kishte në... Që çon deri në Mekë. Jemi kretë në fund të emisionit, kishte një... Besoj të e di historinë që në strategjinë e shërbimit sekret britanik, kur britanikët mësuan se si arabët luftonin perëndorinë, një nga strategjitë ishte që arabët me shërbimin sekret britanik në atë kohë, me Lorencin e famshëm. Po, me Lorencin e famshëm, ata minonin pikërisht këtë Hekurudh. Sepse ishte ajo me cilën furnizoshin... Rrugët e transportit, a? Rrugët e transportit. Do ta kemi një temë të veçantë. Kemi transportin Hekurudhor. Do ta kemi një temë të veçantë. Efektet e transportit.